Yasin Ferati nga Debreshi Gosivarit nënshkruan kontratë me klubin e njohur zviceran Spirit Kart. Djaloshi shqiptar që jeton në Winterthur në Zvicër, Yasin Ferati, vazhdon me sukseset e një pasnjëshme në ligën e formulave për të rinj. Ai tashmë ka filluar stërvitjen e sezonit pranveror. Yasinin e prisin gara të ndryshme me makinën e tij të shpejtë, pra ky djalosh 10 vjeçar nuk di të ndalet. Turnet e tij vazhdojnë nëpër Itali, Francë, Zvicër dhe Gjetiu. Më 12 vjetor të vitit të kaluar, Yasin Ferati ka bërë një hap përpara. Ai ka nënshkruar një kontratë me klubin e njohur Spirit Kart, ku si menaxher kryesor tashmë e ka një emër të njohur, Baldo Latman, i cili ka 40 vite që merret me Formula 1-shin. Spirit Kart mban emrin klubi ku do të garojë Yasin Ferati në drejtimin e trajnerit kryesor Ken Aleman dhe Cindy Aleman. Vitet kalojnë një nga një dhe Yasin ka ecur përpara me këtë lloj sporti. Ai është në klasën e 4, por kjo nuk e pengon atë të garoj me makinat të shpejta. Në sportin automobilizmit, momentalisht Yasini ushtron me makinën numër 6 në gjyrë të kaltër, Rotax Mini 125. Enkas për televizionin Art, baba i tij Xhevati shpreh se Yasini gjatë gjithë kohës është në lëvizje. Duke garuar, ai mendon se ku do të jetë nesër, pra ku do të jetë udhëtimi i radhës. Me një ekip të profesionalizuar në këtë fushë, Yasinin e ndjekin menaxheri i tij, i cili e udhëzon atë me qëllim që të arrijë suksese. Në çdo kohë Yasinin e sheh me një uniform të posaçëm me sigurie për gara shpejtësie. Itinerari i tij është rruga që duhet të përshkojë vetura gjatë garës, nga vija e nisjes deri në vijën e finishit. Pra i garon në pista të ndërtuara Enkas për gara automobilistike me karakteristika specifike. Ai ka filluar të garoj me makina të shpejta që në moshën 5 vjeçare dhe ky lloj sporti atë i ka bërë edhe më të shkafët. Yasini është në klasën e 4 në shkollën fillore, njihet si nxënës i shkëlqyer në mësime dhe që e admirojnë të gjithë në shkollë. Bashkëmoshatarët e tij shprehin dëshirën her pas here që të shkojnë ta ndjekin Yasinin ku garon në pistë. Familja Ferati rri gjithnjë pranë, sidomos gjyshi i tij Shazo që e mbështet financiarisht pasi dihet se ky lloj sporti kushton shumë, sepse garat zhvillohen nëpër shtete të ndryshme. Pra ky është djali vetëm i familjes Ferati nga Debreshi Gosivarit, i cili në një moshë të re po arrin majat e këtij lloj sporti të çuditshëm. Medaljet janë nga më të ndryshmet për këtë djalosh 10 vjeçar, i cili nuk mund të ndahet prej këtij lloj sporti të bukur, po aq edhe të vështirë, e sidomos për moshën e tij. Pra ku ka marrë pjesë në përgara, Yasin Ferati është vlerësuar mjaft mirë dhe ka marrë kupa të ndryshme. Djaloshit nga Debreshi Gosivarit, Yasin Ferati, i urojnë që të ngjitet lart e më lart në sportin e automobilizmit. Rasti më i veçantë ishte këtë të hënë në datën 21 prill, ku Yasini doli në vend të parë në garat e makinave të automobilizmit në Volën të Zvicrës.